Zhvillimi i hofshëm i teknologjisë ka zbehur dukshëm kulturën e ledzimit të librave, por në qytetin e Gostivarit të shumë të janë qytetarët e të gjitha moshave që e frekuentojnë bibliotekën e qytetit për të marrë një librë, qoftë për ledzim të lirë, qoftë për përgatitje profesionale. Biblioteka e qytetit në Gostivar funksionon në kuadrë të qendrës për kulturë dhe drejtori i këti institucioni, Hot Miftari, thot se gjatë këti viti janë funizuar me mbi 200 tituj të, të ri librash nga autor të njohur botror të përkëfyre edhe në gjuën Shqipe. Unë e bibliotekës në, në qytetit ton ka interesim fëmijët dhe të rriturit lezojnë fondet me libra ta kemi me dëvërtet të mëdhaje, si për lezim të lirashtu dhe për literaturë profesionale. Kështë një interesimi është i matë, kemi e, diku 200 tituj e, të beselereve botëror të përkëtyra në gjuhën Shqipe. andaj i lusë dhe i, thir, i thras të gjithë dashamirët e librit që të vinë të antarsohen dhe e, të lezojnë. Biblioteka mbetet në shërbim të dashamirëve të librit edhe në këtë gjendje pandemike. Drejtori Hotmiaftari thotë se ndryshe nga periudhat e zakonshme, tani puna po organizohet në turne dhe konform protokolleve të institucioneve shëndetësore. Për më tepër siguri, shton ai, librat që kthehen nga lexuesit karantinohen për 3 ditë dhe më pas të njëjtat rivendosen në shërbim të lexuesve të tjerë. Biblioteka e qytetit vazhdon aktivitetet e saj normal tash punën e kemi me turne, me orar të shkurtuar, libra që meren vendosen në karantinë disa ditë dhe pastaj rijepen kërkuze dhe realizuese. Si protokolleve që i kemi, distanca dhe maskat ma gjithës e si, matja temperaturës në jyri është e domës doshme, kështu që besoj që të tja darim Në ndërkohë puna në turne po zhvillohej edhe tek Qendra për Kulturë në Gostivar. Në këtë institucion me fillimin e gjënjes pandemike, të gjitha aktivitetet kulturore u transmetuan online dhe pa prezencë fizike të artëdashësve në sallë. Në të njëjtën mënyrë u mbajt edhe programi festivi 22 nëntorit, ndërsa para e udhëheqësisë së Qendrës për Kulturë në Gostivar janë se edhe festa e 28 nëntorit do të transmetohet qytetarëve online dhe pa publik në sall. Kjo për të parandaluar çdo lloj mundësie të përhapjes së virusit në këtë institucion kulturor.